Ja tha atyre që kishte aty, hapni gojën se ju fshiva, ju shkriva, ore jeni në Terezi. Është ajo është gjuhë politike, ndaj atyre që kishte ulur aty. Janë dy fjalë të rëndësishme. Një unë ju vë dhe zjarrin në fund fare, po folët, dhe dy, juve nuk u kam kërkuar kur asnjë gjë të paligjshme. Si do ti një kryeminist? Nuk janë aksidentale këto, që thotë atë Edi Ramës. Ju mos ma bëni pilik se jam fjalimin e Edi Ramës, ma bën roman tani, kështu të bukur romantik tani. Se bëra të bukur fare unë. Vetëm pjesë nuk janë të ardhur nga Washington, ta cilë në avion. Janë shqiptarë dhe të gabushëm. Kanë gabuar. Ata që kanë firmosur, të ndoshta dhe s'kanë ditur që kanë firmosur. Ore, një sekundë, ti sot ke pasur një amnistim. Kujt? Të shumë njerëzve. Ke pasur një amnistim. Po sigurisht, sigurisht. Ti vëm zjarrin Partisë Socialiste. Ora jo, është për ata që kanë. Dhe meqense jemi edhe tek, meqense jemi edhe tek fjalimi i Ramës, të lutem. Kë do më mirë. Edi Ramën e para një viti e gjysmë që thoshte pse. Po një sekondë më lër të, mirë, dakord. Mirë, edhe një sekondë, lutem. Sepse e zaruam dhe folëm shumë të për këtë pjesë.